Prapë ka me pas zgjedhje. Po humbin interesimi, si të shef që klasa politike nuk ka bashkëpunim, nuk ka interesim për popullin e vetë, normal që hup. Na kanë shkatërrue pasunin, të në na i kanë shkatërrue. Mos me kojnë ma keq përdor dikush votën, asë në shato. Ta marrëveshje s'kanë, veç interes. I nderuar, ju keni ardhur me ushtru drejtën e juaj me votu. A merrni pjesë çdo proces zgjedhor me votu, a votoni? Po, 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 dhe krejt familja ime. A mendon që ka me pas zgjedhja apet mas këtyre zgjedhjeve apo gjithsesi. fundit për si vjet? Gjithsesi. Pra po mendon që ka me pas zgjedhja? Prapë ka me pas zgjedhje. Mas çfarë periudhe po ta merr mendja? Mas sa Po muajve? dikun që të ka në tetor, nëntor. Tetor, nëntor, a? A po duket që kena pas boll zgjedhje për qëtë vitin e fundit? Po i kena pas jo boll po tepër. A mendon që kjo i ka lodh pak a shumë edhe qytetarët që s'po dalin me Qytetarët votu? si ka lodh, po të kanë lodh kështu, na kanë shkatërrue pasunin, të në na i kanë shkatërrue. S'kanë ndërtu kur gjo, s'kanë bo kur gjo. Gjej ma vesh një rrugë dikun që e kanë shtru. Po, përkundër që po mendoni që apet kena me shku në zgjedhje, ju prapë keni dalë me votu. Gjithë, gjithë, Nuk keni pritu. gjithë. I nderuar, a votove? Po, Votove këtu në qendër në Skënderaj. Qysh shkoi votimi, a pat ndaj parregullsi diçka? mirë, jes, psu në s'pash, A i votoni pothuajse çdo zgjedhje, a deli me votu? Dalëm. Sipas jush, apo jam marrë mendja që për si vjet paktën kanë me kanë këto zgjedhjet e fundit? Jo, valla, për që tash, jo. E pse po thu kështu? S'ka bashkëpunim partive, s'ka. Valla, apet në shtator shkojmë qëtu. Në shtator? S'po thu që shkon ma larg? Shkon, Mas 3-4 mujve? Marrëveshja duhet me ku. Këta marrëveshje s'kanë. Veç interes. Për veti. Kur që të canë s'kanë heqë. Po, gjatë, na ishim të rënë edhe pam që ka interesim të vogël qytetarëve për marrë pjesën në votim. Po, humbin interesimi, si të shef që klasa politike nuk ka bashkëpunim, nuk ka interesim për popullin e vetë, normal që hup. Po thu që ata edhe nuk dalin me votu, Po se s'del, fitojnë. normal, valloj s'del. Mos me kojnë ma keq përdor dikush votën, asë në shato. Pse me dalë?